Përshëndetje nga medicinë. Ja ku jemi sërish bashkë në të martën tonë. Për çfarë do të flasim sot? Për dy tema shumë të rëndësishme, si gjithmonë. Në pjesën e parë do të flasim për ata dashamirësit e alkoolit, kur quhet përdorim normal dhe kur quhet fatkeqësisht abuzim. Në pjesën e tretë dhe të katërt të lifestyle do të flasim për femrat. Çfarë është menopauza, si e përjetojnë ato dhe çfarë mund të bëjnë për të ndihmuar veten në një situatë të tillë. Pra le të fillojmë me një herë medicinë. Dhe jemi në këtë pjesë të parë të emisionit për të folur për ata dashamirësit e alkoolit. Si krijohet varësia ndaj alkoolit, si mund ta luftojmë atë dhe kush janë shenjat e varësisë. Jemi me mjeken toksikologe Sonila Tivari Bitri. Përshëndetje doktoresa. Përshëndetje. Le të ndjekim fillimisht një insert të shkurtër dhe më pas vazhdojmë bisedën tonë. Përveç duhanit, një tjetër ves i dëmshëm është edhe alkooli. Edhe ky ves është shkaktari një vargu të gjerë sëmundjesh, duke filluar që nga aparati tretës, mëlçia, pankreasi, e deri në dëmtime të pakthyeshme të sistemit nervor qendror. Në mëlçi, alkooli i konsumuar shkakton dëmtime të qelizave. Kështu është vërtetuar se sasia e rrezikshme e alkoolit është ajo nga 20 deri në 40 gram, ndërsa përdorimi nga 100 deri në 150 gram alkool në çdo ditë çon brenda një periudhe 10 vjeçare në ciroz, kancer i mëlçisë. Nga ana tjetër është vërtetuar edhe shkencërisht se për shkak të fiziologjisë, femra dëmtohen më shumë se meshkujt për të njëjtën sasi alkooli të konsumuar. Njerëzit që pinë prej vitesh alkool papritur një ditë gjenden para një fakti të hidhur, mëlçia e tyre është dëmtuar rënd. Edhe pankreasi pëson dëmtime nga alkooli. Përdorimi i zgjatur i alkoolit e dëmton në mënyrë kronike pankreasin deri në atë shkallë sa ai nuk arrin të sekretojë sasinë e duhur të enzimave për të kryer të plot procesin e tretjes së ushqimeve. Alkooli shkakton gjithashtu gjendjen e të dehurit, në të cilën sistemi nervor qendror nuk arrin të kontrollojë veprimet të vullnetshme apo të pavullnetshme të personit. Përdorimi më i madh vjen nga përdorimi afatgjat i tij. Kështu që përdoruesit kronik të alkoolit me kohë e çojnë personin ndaj demencës, degenerimit mendor e të tjerë. Përdorimi të normave i alkoolit favorizon sëmundjet kardiovaskulare, duke përfshirë çrregullimet të zemrës, të enëve të gjakut dhe qarkullimit të tij, të cilat janë shkaku kryesor i vdekjeve në botë. Përdorimi i alkoolit është i lidhur me disa lloje të kancerit, si ato të laringut, ezofagut, stomakut, mëlçisë, zorrës, gjirit, madje edhe në nivele të ulta të konsumit. Pra alkooli dëmton pa përjashtim të gjitha organet e trurit dhe jo vetëm. Nëse pi alkool me shumicë, rreziku për të patur kancer është 26 herë më i madh se një person që nuk pi. Nga ana tjetër, a është alkooli dëmshëm për bebi në barkun e nënës? Ndërkohë që gruaja është atzëm, fëmia është pjesë e pandare e saj. Çdo gjë që ajo ha ose pi, bërin tek fëmia, pra edhe alkooli. Alkooli që nëna pi te çojë tek fëmia nëpërmjet litartit të kërthizës, me qarkullimin e gjakut. Organet e fëmijës nuk janë plotësisht të formuara. Për këtë arsye, ndikimi dëmtues i alkoolit është më i madh tek fëmia se sa tek vetë nëna. Ja përse shumë fëmijë që lindin nga ngra alkolike janë fëmijë me zhvillim të vonuar, me shqetësime psikike dhe me probleme të sjelljes. Edhe të rinë nga ana tjetër janë shumë më të predispozuar për të lëkundur përpara kuriozitetit për të provuar alkoolin. Arsyeja që i nxit ata për të provuar alkoolin është dëshira e madhe për të ndier të pavarur, por cilat janë pasojat e të rinë. Në shumë raste, vetvrasjet apo tentativat për vetvrasje ndodhin pikërisht tek të rinë që kanë rënë prej e alkoolit. Dhe Sonila ndoqëm insertin, por si nis kjo dashuria për alkoolin? A ka persona më të predispozuar? A ka një shpjegim për të gjithë këtë? Në fakt është një ndër pyetjet më të bukura dhe më të vështira për t'ju përgjigjë njëkohësisht. Dashuria për alkoolin nis vetë ju si dashuria për gjitha veset në fakt në Shqipëri dhe në gjithë botën. E gjajmë veten duke shtu konsumimin e alkoolit pa ndërgjegje, pa vetdije. Fillohet me një gotë, 2 gota, ven apo pije të tjera më të forta, me kalimin e kohës organizmi jon krijon tolerancën, që është një ndër ndryshimet që ndodhin në organizëm kur ne konsumojmë alkool në mënyrë kronike, që të arrijmë të njëjtën ndjesi kënaqësie, ne shtojmë dozën e alkoolit. Dhe trupi fillon e kërkon doza edhe më të lartë e alkoolit për të arritur kënaqësinë e fillimit. Derisa arrim në sëmundjen, që është varësia alkolike, që është një sindrom goxha problematik për fat keq edhe në Shqipëri, ashtu si edhe në gjithë botën.
Pse ne bëhemi të varur ose pse konsumojmë apo abuzojmë alkool? Ka disa teori në fakt, janë bërë shumë studime për me kërku xenafillin e abuzimit, të sëmundjeve të abuzimit e alkoolit, dhe përgjigja është pa në disa drejtime. Është përgjigje, po themi, multidisciplinare. Është gjenetika, është pa që në qofë se ne kemi familjar... Pra, edhe këtu genetika po, edhe si çdo sëmundje në fakt, aty ku ne nuk gjajmë përgjigje, kthehemi tek gjenetika. Gjenetika në fakt është me evidence-based, pra është me studime dhe është pa që në momenti që ne kemi familjar abuzues të substancave, ku flas alkool, cigare apo substancat të tjera që do i diskutojmë vonë, risku është që edhe fëmijët të jenë varur kashje alkoolit apo substancave tjera psikoaktive. Pra genetika është një faktor. Ambienti, familja, pra ambienti, shoqëria është përsëri faktor nxitës në fakt për keq, për të bërë të varur kashje substancave alkoolit apo dhe substancave të tjera. Kështu që është pak edhe predispozita apo sëmundjet e tjera psikiatrike. Ka persona të cilët për të qetësuar gjendjen e ankthit apo të stresit gjejnë ngushëllim tek alkooli. Dhe në një terren me ngarkesë emocionale ne abuzojmë alkool. Për të zgjidhur, për të vetë zgjidhur, themi në thojza, problemet emocionale. Kështu që të gjithë këto faktorë ndikojnë në abuzimin alkoolik, në shfaqje, në sëmundje, sepse du të theksoj, është sëmundje, nuk është vesë. Duhet ta konsiderojmë është sëmundje. Unë i them pacientave, sepse pacientët në Shqipëri, sidomos në Shqipëri, vetë stigmatizohen. Përveç stigmës që kemi nga ambienti shoqëror, kemi edhe stigmen ka shivetës. Pra ne, kur vim në vizit, po flasë si pacientët, themi, kam një problem, kam një ves, abuzoj alkool. Por në fakt nuk është ves, është sëmundje, një lloj si diabeti, apo si hipertensioni, pra si sëmundjet kronike, sepse në fakt është një sëmundje kronike. Kështu që... A ka një mas që nuk të bën dëm? Po tjetër, gjella me kripa me karar është shprehje në fakt me vënë e populli që vëzën vënë dhe tek pjesa abuzimit alkolik. Me protokollet mjekësore, një unitet alkool është e barabartë me një gotë vënë, pak më pak se sa një birë, apo dikun të 50 ml pijet forta, rreth 40% alkool. Kjo quhet mas alkoolit, një unite alkool. Në qoftë se ne konsumojmë 2 unite alkool në ditë për femra dhe 3 unite alkool në ditë, pra deri në për meshkuj, kemi konsumim social jo abuziv të alkoolit. Momenti që ne kalojmë këto sasi alkoolit, që është 14 unite në javë për femra dhe 21 unite në javë për meshkuj, flasim për sëmundjen e çrregullimit konsumimit të alkoolit. Kështu që këtu duhet të ndalemi. Kur është kjo faza që duhet të bien këmbanat e alarmit, që ne duhet të shqetësohemi qoftë si pacient, apo qoftë edhe si familjar që shiko se ndofta ka filluar sëmundja e varësisë ndaj alkoolit? Ju e thatë shumë mirë kur janë këmbanët dhe familjarët të shqetësohen për familjarët që janë abuzues alkoolit, sepse shumica e pacientëve sillen nga familjarët. Rrallë pacientët janë të ndërgjegjshëm për sëmundjen e abuzimit alkoolik. Janë bashkëshortet, janë prindrit që sjellin familjarët për abuzimin e alkoolit. Cilat janë shenjat? Si ta kuptojmë që bashkëshorti apo vllai apo bashkëshortja, sepse në fakt abuzimi alkoolik nuk është vetëm sëmundje e meshkujve, tashmë me modernizimin është edhe sëmundja e femrave në Shqipëri. Bota ka pak a shumë të 40-60% abuzim alkoolik në favor të meshkujve. Ne akoma e kemi sëmundje kryesisht mashkullore, por shtohen edhe femrat të cilat kanë abuzim alkoolik. Sidomos këtë 5 vjeçarë të fundit janë shtu alkooli bashkë me substancet e tjera psikoaktive, kokaina, kanabisi, heroina. Heroina vazhdon në të njëjtat trende, por kokaina dhe kanabisi janë goxha në rritje bashkëshoqërim me abuzimin alkoolik. Por cilat janë shenjat. Në momentin që ne vazhdojmë e rrisim dozën për të arritur të njëjtën gjendje qetësijet apo kënaqësijet. Në momentin që ne zgjohemi në mëngjes, kemi dridhje duarsh, kemi gjendje agjitimi, kemi gjendje stresit, nuk arrim dot të kryejmë aktivitetin ton përditshëm pa alkool. Këto janë shenjat klinike, lehtësisht të dukshme edhe nga pjesa jo mjekësore, që na tregon që ne duhet të drejtohemi mjekut, sepse kemi një problem të lidhur me abuzimin e alkoolit. Dhe alkooli pihet
në fundjava, në dreka, darka familjare dhe sipas statistikave, konsumimi i alkoolit në Shqipëri është diku tek rreth 7 litra. Ky konsiderohet si përdorus, si të themi në një fazë fillestare të sëmundjes së alkoolit, apo konsiderohet si konsum normal? Varet, ka shumë rëndësi shpërndarja e konsumimit të alkoolit. E thame në fillim që në qoftë se ne konsumojmë 20 unite që e kemi të lejuar, po themi ta konsumojmë gjatë javës, i konsumojmë brenda 2 ditësh, pra atë sasi në një periudhë shumë të shkurtër, kemi një formë tjetër të abuzimit alkoolik që quhet binge drinking, që të thotë konsumojmë një herë sa për gjithë javën. Dhe kjo është një formë e sëmundjes së abuzimit me alkool. Pra ka shumë rëndësi shpërndarja. Sa më shpejt ta konsumojmë sasinë e alkoolit, qoftë në një sasi të vogël, ta konsumojmë për një periudhë shumë të shkurtër, dëmi në organe është shumë i madh. Prandaj nuk ka rëndësi thjesht sasia bruto apo neto e alkoolit, por shpërndarja. Kështu që varet, është një përgjigje që nuk mund t'jepet thjesht referu sasis, por duhet të dimë si të konsumojmë alkool. Në qoftë se ne konsumojmë 1 gotë ven çdo ditë apo deri në 2 gota ven çdo ditë, është limit normal që nuk jep komplikacione, gjithmonë në qoftë se pacienti s'ka probleme, patologji të tjera si diabeti apo dislipidemit apo sëmundjet e zemrës, por në një pacient të shëndetshëm pa komplikacione, këto janë doza normale që nuk japin problem. Dhe cilat janë organet që dëmton alkooli? Për fat keq dëmton të gjitha organet, prandaj ju përgëzoj edhe për zgjedhjen e temës, sepse është temë që ka goxha impakt social. Alkoolin e konsumojmë të gjithë, por pa e ditë për dëmtimet që jep. Prek sistemin kardiovaskular, sepse jep probleme me ende gjakut të zemrës, prek sistemin gastrohepatologjik, kryesisht shmëlqia është organ target që dëmtohet nga alkooli, sepse është organi ku ndodhet dhe metabolizmi i alkoolit, bashkë me dëmtimet e sferës neuropsiqike. Normalisht jep atrofi të trurit, jep dëmtime, shpeshherë edhe të parikthyer konjektive, jep probleme sëmundje bashkëshoqëruese psikiatrike si gjendje të ankthit, depresionit. Pacienti futet në një rreth vicioz. Nis alkoolin shpeshherë për të qetësuar ankthin, ndërkohë që bëhet i varur nga alkooli dhe ankthi acarohet apo agravohet më tepër. Kështu që sistemi renal është gjithashtu i prekun. Janë të gjitha organet, imuniteti, fertiliteti, gjithashtu femrat edhe meshkujt. Janë pa studime që meshkujt cilët konsumojnë në mënyrë kronike alkool apo janë abuzues alkoolit kanë dëmtim të spermatogenezës dhe kanë risk për infertilitet. Pra meshkujt gjithashtu edhe femrat. Kështu që përsëri është një zile alarmi me impakt. E mbyllim këtu pjesën e parë të bisedës sonë për të vazhduar me trajtimin e varësisë ndaj alkoolit. Dhe jemi sërish në studio me Sonila Tivari Bidri, mjeke toksikologe për të folur për varësinë e alkoolit që në fakt është një sëmundje, nuk është thjesht varësi. Pra Sonila, po flisnim për organet që dëmton dhe të gjitha pasojat që ne kemi në kohë nga alkooli. A ka faza të kësaj sëmundje? Ka faza, ose ka çrregullime të ndryshme brenda spektrit të gjerë të çrregullimeve të abuzimit të alkoolit. Janë binge drinking, pra konsumim i sasisë të madhe për një periudhë të shkurtër kohe, intoksikacioni alkoolik, që është një ndër diagnozat e shpeshta në urgjencat tona, kryesisht fundjavë, pikërisht sepse alkooli abuzohet moshat e reja në fundjavë. Kemi edhe formën e varësisë alkoolike, që është forma më e rëndë e abuzimeve të alkoolit. Këto janë pak a shumë fazat. Niset si binge, pra konsumim fundjavave, pastaj arrihet në abuzimin apo varësinë alkoolike. Kështu që sa më herët ta kapim, aq më mirë është për... Në kë pikë kemi shanse që të rikthejmë të gjitha efektet që ka dhënë alkooli në organizëm? Pa tjetër, në momentin që asnjëherë duhet ta theksoj, asnjëherë nuk është vonë për me lanë alkoolin. Kjo është shumë e rëndësishme, sepse pacientët dekurajohen kur bëjnë relapse, sepse duhet përsëri të theksohet abuzimi apo varësia alkoolike është sëmundje kronike. Pra,
kurohet, ama ka relapse, ka rikthime tek alkooli, që është formë normale e terapisë. Pacienti edhe pse mund të jetë me trajtim, mund të ketë për x arsye, për probleme të ndryshme sociale apo emocionale, mund t'i rikthehet alkoolit, por ky nuk duhet konsiderohet si dështim, qoftë nga pacienti, qoftë edhe nga mjeku. Pra, puna apo trajtimi do vazhdojnë. Kështu që asnjëherë nuk është vonë për t'ju nënshtruar trajtimit të detoksikimit apo të parandalimit të relapsit karshi alkoolit. Sa më herët, gjithsesi, është aq më mirë. Po dëmet që ka shkaktuar alkooli në organizëm mund të jenë të rikuperueshme? Truri është organ që ne e dim mundësinë e rigjenerimit e ka më të vogël se sa organet e tjera. Në përgjithësi, nga eksperjenca, nga studimet që bëhen tashmë prej vitesh, mëlçia është organi i cili rikuperohet në momenti që ne nuk kena kaluar në cirrozën hepatike, që është në ndër format më të rënda të dëmtimit të mëlçisë, por edhe në momentin e cirrozës etilike të mëlçisë, përsëri me trajtim mund të stopohet agravimi edhe më tepër i gjendjes së mëlçisë. Anemia megaloblastike, pra një ndër format e anemisë që ndodh përsëri nga abuzimi alkoolik, mund të rigjenerohet dhe mund të rikthehet momenti që ne stopojmë alkoolin dhe fillojmë mjekimin. Dëmtimet e trurit, një pjesë e dëmtimeve janë të rikthyeshme, gjithmonë nëse jena në kohë, një pjesë përsëri mbahen në stade të fikse të pa agravume nën efektin e mjekimit. Por, gjithmonë asnjëherë nuk është vonë për ndërhyrje edhe për trajtim dhe për të drejtuar karshi mjekut. Bashkë me qasjen psikologjike, dhe kjo është shumë e rëndësishme. Ne nuk mund të arrijmë dot të shërojmë një varësi alkolike vetëm me preparate. Trajtimi është multidisiplinar, është trajtimi mjekësor, është trajtimi psikosocial, është psikiatri, është psikologu, është familjari, janë të gjithë komponentë shumë të rëndësishëm të luftës karshi abuzimit alkoolik. A mund të krahasohet alkooli me drogën për sa i përket varësisë? Në fakt, abuzimi, varësia alkolike është një ndër varësitë goxha të vështira për të trajtuar dhe për të menaxhuar nga pacienti. Patjetër që varësia opioide, opiatet, heroina është një ndër substancat psikoaktive goxha problematike dhe me një varësi shumë të thellë, qoftë fizike, qoftë psikoemocionale. Kokaina përsëri është substancë psikoaktive e cila bashkëshoqërohet me alkoolin. Shpeshherë pacientët nisin fillimisht alkoolin edhe shtojnë abuzimin e kokainës. Edhe kjo jep varësi qoftë psiqike dhe fizike. Pra se cila substancë, kanabisi përsëri është një ndër substancat që për fat keq po abuzohet shumë në mosha shumë të vogla dhe në vlerësohet abuzimi i tij. Kur ne pyesim pacientët që konsumoni alkool, po, konsumoni substanca të tjera? Jo. Po hashashi nuk është drogë, nuk është substancë. Ma neglizhohet shumë sepse abuzohet një lloj si nikotina, si cigaria. Kështu që secila varësi ka problematikat e veta dhe është e vështirë në vetvete. Dhe në fund të fundit janë të gjitha varësi të cilat duhen luftuar, ndjekur në bashkëpunim, qoftë nga mjeku, qoftë edhe nga familjarët. Patjetër. Përse tek një trup, tek një person i alkoolizuar, dehja në disa faza vinë shumë shpejt, qoftë edhe me një gotë alkool. Jo më si në fillim, kur duheshin disa gota për të arritur në këtë fazë. Është drejt sepse receptorët e alkoolit në organizëm bëhen shumë sensibël momenti që ne konsumojmë në mënyrë kronike. Pra kena një çrregullim total të neurotransmetuesve në organizëm. Toleranca e individit përsëri ndryshon me kalimin e viteve. Plus dëmtimet e organizmit, në qoftë se një mëlçi është e dëmtuar, nuk ka mundësi të detoksikojnë apo të eliminojnë të njëjtën sasi alkooli që ka konsumuar përpara disa vitesh pacienti. Dhe mjafton një dozë e vogël apo veshka gjithashtu nuk arrin dot të eliminojnë alkoolin, etanolin, që është principi aktiv i alkoolit. Për këtë arsye, pacientët referojnë që unë nuk arrin dot të konsumoj sasi të mëdha alkoolit, ama përsëri jam me këto komplikacione, me tremorin, me dëmtimin e sistemit nervor periferik dhe qendror, si dhe me çrregullimet e tjera që ne i diskutuam më përpara. Si mund të asistohet një i alkoolizuar në Shqipëri?
Trajtimi është në varësi të stadit të abuzimit alkoolik. Ka trajtim ambulator në pacientët që janë shumë të motivuar dhe në pacientët që nuk zhvillojnë abstinencë fizike, pra stopim të konsumimit të alkoolit me shumë komplikacione. Në këto raste mund të bëhet edhe trajtimi ambulator. Bëhet një vlerësim primar i pacientit, shikohet dëmtimet e organeve dhe mund të nisen preparate mbrojtëse, rigjeneruese dhe preparatet specifike që përdoren për të parandaluar rikthimin nga alkooli. Kjo për hir të vërtetës është i çike rrallë sepse pacientët drejtohen te mjeku në stade goxha të agravoara. Dhe në këto raste ne rekomandojmë hospitalizimin. Sepse stopimi direkt i alkoolit në doza të mëdha, pacientët shqiptarë konsumojnë 1 litër, 2 litra raki në ditë, me që rakinë e kena pijen më frekuente tek mosha 40-50 vjeç, apo një shishe gjek në ditë që janë pije me 40% alkool. Dhe stopimi direkt është deri në vdekje prurës. Alkooli si substancë është qetësuese sistemit nervor qendror. Dhe në momenti që ne nuk e kemi më këtë qetësues, këtë sedus, këtë relaksus, po themi, të sistemit nervor qendror, stopimi direkt i tij mund të japin kriza konvulsive apo dridhjen e organizmit edhe të ekstremiteteve, që është shpeshherë edhe jetë kërcënues. Për këtë arsye, në këto raste ne nuk rekomandojmë stopimin direkt në kushte shtëpie. Nën asistencë mjekësore do ishte mirë disa ditë në kushte spitalore. Pra është e rëndësishme që ta pranojmë si sëmundje, Kjo të është e para. pranojmë varësinë ndaj saj dhe të drejtohemi tek mjeku përkatës. Është Në primare. momentin më të parë të mundshëm. Është shumë e vërtet. Kjo është për mu çelësi për me pas një ecuri shumë të mirë të pacientit, por edhe të shoqërisë. Është plagë jo vetëm familjare, por është edhe plagë shoqërore. A janë të njëjta dëmet që shkakton alkooli tek femrat dhe tek meshkujt? Ju i përmendët më parë në pjesën e parë të bisedës që pasojat, janë të njëjtat, por janë në të njëjtën shkallë si tek femrat dhe tek meshkujt? Në fakt, që tek konsumimi i dozave që ne përmendme, ndryshojnë femrat me meshkujt. Në qoftë se meshkujt kanë, po themi, 3 unite në ditë maksimumin e dozës lejuar, femrat e kanë 2. Për hir të komplet metabolizmit që ndryshon tek femrat dhe meshkujt. Pra, femrat janë më të prirura për dëmtime fizike, më shumë se sa meshkujt. E para, faktori tjetër është që femrat bëhen nëna, kanë edhe një aftësi që në fakt sënohet nga abuzimi alkoolik. Bota, ne jemi mirë akoma me statistika në Shqipëri, nuk kemi shumë gravide që abuzojnë me alkoolin, ama në botë që ka goxha më shumë probleme, risku i linjes së fëmijëve me peshë të vogël apo i dëmtimeve kongenitale është shumë i lartë nga konsumimi i alkoolit, që është zile alarmit në fakt edhe në Shqipëri, me që abuzimi me alkool është goxha i shpeshtë ndërmjet meshkujve dhe femrave të reja në Shqipëri. Kështu duhet të jena të ndërgjegjshëm që konsumimi na ul fertilitetin. Konsumimi mund të nxisin riskun për lindje parakohe, për lindje të fëmijëve me peshë të vogël apo me sëmundje të tjera kongenitale. Kështu që duhet të ndërgjegjësohen. Alkooli dhe palestra, si shkojnë bashkë? Shpesh dëgjojmë nga persona që kryejnë aktivitet fizik që me një sasi shumë të vogël alkooli kalojnë atë gjendjen e dehjes, të themi. Është e vërtet kjo? Normalisht, metabolizmi ndryshon gjatë aktiviteteve fizike. Akoma nuk ka studimet, kam lexuar goxha në internet, janë goxha, jo studime, po mendime të disa ekspertëve në lidhje me konsumimin e alkoolit edhe të aktivitetit fizik. Në gjykimin tim nuk shkojnë paralel, normalisht ne nuk rekomandojmë konsumimin e alkoolit gjatë aktiviteteve fizike, sepse, siç e thamë, është substancë psikoaktive dhe ndikon në sistemin nervor qendror, gjë që nuk na favorizohet gjatë aktivitetit fizik. Le ta shijojmë alkoolin mas aktivitetit fizik, nuk jemi kundra me dozën që rekomandume, por le të bëjmë aktivitetin fizik ashtu pa alkool dhe me likidet që rekomandohen nga ekspertët. A ka një terapi për një person me sëmundjen e varësisë ndaj alkoolit që do të shtrohet ose do të hospitalizohet? Ka terapi, tashma
prej vitesh janë disa preparate që janë të protokolluara, pra janë në guideline-et botërore, është naltreksoni, ndoshta janë preparate që nuk njihen shumë në pjesën jo mjekësore, por unë po i citoj, naltreksoni, komprasati dhe disulfirami. Ky preparat i fundit nuk është shumë preparat i zgjedhur, dy të parët janë ndër preparatet kryesore që ndihmojnë në parandalimin e relapsit. Pra zgjidhje ka medikamentoze, por edhe zgjidhje psikosociale, le të themi. Pra, insistoj, nuk mund t'ja dalim vetëm me medikamente, por dëshira dhe vullneti i pacientit është i pari, motivimi i tij pra është i pari, dhe pastaj gjithë komponentet e tjerë, mjekësor apo familjar, jemi gati për ta suportuar. A ka një këshill të fundit që do t'ja jepni familjarit ose një personi me këtë sëmundje? Do të thoja që në momentin që ne e shikojmë që familjari jon apo edhe ne vetë nuk arrim dot të funksionojmë normalisht pa prezencën e alkoolit, duhet kuptojmë që duhet drejtohena mjekut për të stopuar alkoolin. Këtu është bërë rrezikshme. Nuk duhet alkoolit na komandoj ne, duhet ne të komandojmë alkoolin. Në momentin që ai është drejtuesi jon, atëherë me të vërtetë diçka nuk shkon në organizëm. Kështu që ti drejtohemi mjekut. Faleminderit Sonila për të gjitha këshillat. Dhe bashkë vazhdojmë në pjesën e 3 dhe të 4 të emisionit. Dhe si që thamë në hapjet e emisionit, në pjesën e 3 dhe të 4 do të flasim për menopauzën. Dhe jemi sot në studio me mjekun ginekolog, Dr. Erlin Kurti. Përshëndetje, doktor. Përshëndetje. Le të ndjekim fillimisht një insert të shkurtër dhe më pas të vazhdojmë bisedën tonë. Menopauza është periudha në jetën e një femre kur menstruacionet ndalojnë si rezultat i paksimit gradual të prodhimit të hormoneve femërore nga vezoret. Me rënien e nivelit të hormoneve, menstruacionet fillojnë të bëhen të parregullta derisa ndalojnë fare. Një femër mund të jetë mjaft e sigurt se është në menopauzë nëse nuk ka patur menstruacione për 12 muaj të njëpasnjëshëm. Çfarë shenjash ka menopauza? Disa femra nuk kanë fare shenja ose kanë shqetësime të vogla, por disa të tjera kanë shqetësime, madje edhe të rënda deri në paaftësi. Shenjat mund të vihen re për disa muaj dhe vite para menopauzës dhe mund të vazhdojnë edhe disa vite pas saj. Disa nga shqetësimet e femrave në këtë periudhë janë menstruacione të çrregullta, afshe të nxehta, çrregullime të gjumit, probleme vaginale dhe urinare, ndryshime të humorit dhe nervozizëm, ndryshime në jetën seksuale, osteoporozë, sëmundje kardiovaskulare, shtim në peshë dhe ndryshim në pamje, si dhe probleme me përqendrimin apo me kujtesën. Megjithëse menopauza është unike për secilën grua. Si kuptohet që një femër është në menopauzë? Zakonisht menopauza konfirmohet kur një femër nuk ka patur menstruacione për 12 muaj me radhë. Për shumicën e femrave, përcaktimi i menopauzës bëhet bazuar në përshkrimin që një femër i bën shenjave të saj, si dhe përfundimit të menstruacioneve. Por në disa raste këto shenja nuk janë të mjaftueshme dhe një testë gjaku që mat nivelet e hormoneve mund të rekomandohet për ta konfirmuar. Çfarë analizash apo kontrollesh duhet të bëhen gjatë menopauzës. Gjatë menopauzës mjekët rekomandojnë një matje të densitetit kockor për osteoporozë. I rëndësishëm është gjithashtu dhe kujdesi për shëndetin ginekologjik. Shumë sëmundje kronike kanë tendencë të shfaqen në këtë periudhë, prandaj mjeku mund t'u rekomandojë edhe testet të tjera nëse është nevojshme. Si parandalohet menopauza? Menopauza është një proces natyral dhe nuk mund të parandalohet. Çdo femër do ta përjetojë dhe nuk mund ta shpang menopauzën dhe shenjat që lidhen me të. Megjithatë, ka mënyra që mund të minimizojnë ose dhe të parandalojnë efektet e pakëndshme anësore gjatë viteve të menopauzës. Studimet tregojnë se ndryshimet në stilin e jetesës dhe disa medikamente mund të ndihmojnë për të lehtësuar simptomat e menopauzës. Pra doktor, e ndoqëm dhe insertin, por çfarë është menopauza? E thënë më thjesht për shikuesit tanë. Tema që keni zgjedhur është shumë interesante edhe për faktin se në shumë vende dhe si ky yni, ndoshta e kushtohet një hapësirë shumë e vogël kësaj problematike, do thoja të rëndësishme për gratë, e cila normalisht konsiston me ndërprerjen në mënyrë definitive të ciklit menstrual. Në qoftë se një paciente ose një grua normalisht ka ndërprerje të ciklit menstrual më shumë se sa 6 muaj ose një vit nga momenti, po themi ne, që ka patur ciklin e fundit, atëherë praktikisht kjo grua është futur në një periudhë që quhet periudha e menopauzës ose periudha e tretë e jetës saj.
Normalisht që ndodh menopauza janë disa ndryshime hormonale shumë të rëndësishme në organizmin e gruas, të cilat marrin një rol tjetër në organizmin e saj, pra hormonet e sistemit reproduktiv paksohen dhe në këtë mënyrë bëhet frenimi i ciklit menstrual. Ndryshojnë balancat hormonale. Atëherë, ndryshojnë balancat hormonale të këto gra, por ka një gjë shumë të rëndësishme të theksuar që menopauza nuk është patologji, nuk është një sëmundje, nuk është një problematikë esenciale për të trajtuar si sëmundjet e gratë. Është një periudhë e rëndësishme e jetës gruas, ku gruaja është në moshë aktive, në moshë pune, në moshë profesionale, riprodhimin, kuptimin profesional dhe familjar. Dhe në këto kushte, në asnjë mënyrë nuk duhet ndjehet, po themi si më thanë, e veçuar ose e ndryshme nga gratë të tjera të cilat ose periudhë tjetër jetës tyre që ka patur cikël menstrual normal. Është një periudhë që duhet menaxhuar me shumë kujdes, një periudhë që praktikisht do të rekomandoja grave që në radhë të parë për këtë element duhet bisedojnë me mjekun ginekolog në radhë të parë, sepse shpeshherë pacientët të cilat kalojnë në mënyrë të përciptasi këtë periudhë ose duke pas parasysh komunikimin me shoqet e tyre, me ambientin rreth punës apo të tjerë, marrin eksperienca të gabuara. Nuk janë eksperienca të mira për gratë këto që nëse merren si modele. Është e rëndësishme komunikimi me mjekun për të marrë disa këshilla të rëndësishme se çfarë e pret gruan në këtë periudhë. Periudha menopauza zakonisht si të gjithë faktorët e tjerë që kanë ndryshuar në shumë element, sot në botë edhe në Shqipëri kryesisht është periudha rreth 52-53 vjeç, po themi neve, është periudha që është instaluar menopauza relativisht. Maksimumi deri në moshën 55 vjeç. Menopauza më pak se moshën 48 vjeç konsiderohet menopauzë prekokse. Dhe natyrisht dhe kjo ka një arsye, domethënë që mund të jetë një menopauzë e cila mund të jetë lidhur me një ndryrje kirurgjikale, që quhet një kastrim kirurgjikal dhe instalohet menopauza dhe kjo grua dhe fillojnë shenjat e saj, po shenjat kryesore, të cilat e vënë në alarm një grua është pikërisht janë çrregullimet ambientale. Domethënë një grua në menopauzë shpeshherë nëse të tjerët kanë temperaturë të lartë dhe ndjen nxehtësi, kjo grua ka ftohtë. Dhe e kundërta, nëse është në ambiente të ftohta, kjo ndjen domethënë të kundërtën e kësaj. Dhe normalisht në një ambient familjar, kjo shpeshherë në pikun e të ftohtit mund të hapë dritaren apo të tjerë. Dhe nuk është e vështirë për ta kuptuar dhe nga ambienti rrethues, sepse në shumë raste kjo grua ka një lloj rashi kutani themi neve ose një skuqje të lehtë në fytyrë, bëhet pak më nervoze, është pak më, domethënë sensibiliteti është më rritur, irritohet më kollaj, qoftë në ambientin e punës, qoftë në ambientin familjar. Dhe në këto kushte kemi një tabel, më fal doktor, me simptomat e menopauzës, duke filluar nga problemet me kujtesën, gjumin e dobët, djersitjen, të gjitha këto janë elementet që shtimi në peshë, ndryshimet rashin kutan në lëkurë, ankthin, element depresiv, të shqyqyri, nuk është depresion. Pra, thelbi i komunikimit me këto pacient, mendoj unë edhe mbi bazën edhe trajnimit që ne kemi bërë këtë problematika, është që ne duhet kuptojmë të çrregullime dhe shpeshherë pacientët të tillë i drejtohen patologjive të tjera ose i drejtohen shpeshherë po themi mjekëve të tjerë. Po themi neve nëse ka një element, ka dhe element hipertensiv, shpeshherë në periudhën perimenopauzale ose menopauzë. Dhe mund drejtohet te kardiologu në mënyrë ndoshta të gabuar. Mundet që shkojë tek psikiatri ose te neurologu. Pra, jo se është për t'i shmangur këto komunikime, por së pari duhet marrë komunikim me mjekun ginekolog, sepse është e rëndësishme, mjaft esenciale që të kuptojmë elementet që pson një grua në periudhën e menopauzës, duke filluar pra që nga këto elemente që u shfaqet pak më sipër, dhe ato që tham, dhe duke patur parasysh dhe një element të rëndësishëm që është edhe si thua edhe dëshira seksuale bie dhe po themi neve dhe kontakti bëhet pak më i vështirë për shkak sepse ndryshojnë hormonet, ndryshon lubrifikimi lokal. Do t'i flasim të gjitha gjatë bisedës, por të gjitha këto ankesa të themi ose shqetësime të femrës ndodhin si pasojë e disbalancës hormonale, ndryshimit të hormoneve. Dhe janë estrogeni, hormoni folikulo-stimulues, ato që ndryshojnë kryesisht progesteroni gjithashtu? Natyrisht, rriten, pra ndryshon boshti hipotalamo-hipofizar ovarial. Ky është boshti themelor që stimulon ciklin menstrual, që stimulon ovulacionin, dhe në këtë periudhë gruaja nuk ka më ovulacion. Ovulacioni frenohet tërësisht dhe këto hormone psojnë një ndryshim esencial dhe për këtë arsye kemi edhe këtë disbalancë hormonale dhe këto ndryshime që ndodhin në jetën e gruas. Por këto janë ndryshime fiziologjike, duhet të kuptohemi që në fillim. Janë ndryshime dhe janë simptoma fiziologjike. Thjesht neve na del për detyrë
ti menaxhojmë me kujdes dhe të përpiqemi që gratë në periudhën e menopauzës duhet ta përjetojnë si një periudhë normale të kësaj të moshës së tyre dhe të jetës së tyre. Duhet që spari komunikimi të jetë adekuat me ginekologun në përgjithësi dhe sigurisht me specialitetet të tjera që kanë informacion me psikologët e tjerë, por thelbi, mendoj unë, në të cilën ndoshta mund ta trajtojmë në vazhdimsi, është marrja e një terapie përkatëse. Pra, marrja e terapisë hormonale zëvendësuese, sepse me kalimin e viteve, këto pacientë fillojnë të shfaqin simptoma të tilla, pra siç thash, element të sistemit kardiovaskular, shfaqin element të osteoporozës, që është një nga manifestimet kryesore të grave menopauzë të thellë dhe të patrajtuar, sepse nuk asimilohet në mënyrë të ndjeshme kalciumi në organizmin e gruas, pra një grua në menopauzë. Dhe për këtë arsye ne duhet që t'i ofrojmë suport një gruaje në menopauzë, edhe cila është boshti është në 2 kolona kryesore. Themeli është që të bëhet e ndërgjegjshme dhe e përgjegjshme për periudhën në cilën po kalon, e cila nuk është një periudhë alarmante, është një periudhë fiziologjike dhe duhet respektuar si e tillë. Nuk është e përjashtuar nga shoqëria, nuk është e përjashtuar nga ambienti, është njësoj si gjithë njerëzit e tjerë në shoqëri dhe siç ka qenë më parë. E vetmja diferencë është mungesa e ciklit menstrual periodik. Dhe normalisht ne duhet të insistojmë që gratë në një periudhë një kohë gjatë të marrin hormonoterapi zëvendësuese e cila bën në mënyrë adekuate zëvendësimin e këtyre hormoneve të cilat mungojnë në organizëm. Pra, një femër duhet të ketë kontaktet me ginekologun e saj personal, të themi pothuajse çdo 6 muaj ose 1 vit, përpara se të hyjë ose gjatë fazës së menopauzës. Në këtë mënyrë, mjeku i saj do ta ketë më të lehtë të përzgjedhë terapinë më të përshtatshme për atë femër. Sigurisht, këto spari duhet që një paciente që mund të paraqitet në klinikë, e cila vjen me manifestime të tilla, duke pas parasysh duke hequr gjaketën, duke qenë me afshe të nxehta, duke qenë po themi me një diskomfort total, atëherë ne duhet të përpiqemi që të futemi në botën e saj dhe nuk mund të neglizhojmë asnjë ankesë subjektive të kësaj paciente. Sepse kjo janë shqetësime reale te kjo grua dhe ne duhet i menaxhojmë në shumë kujdesshëm, pa dhënë asnjë element, po themi arrogancë ose mospërfillje të këtyre elementeve, por ne duhet i bëjmë si element shumë të rëndësishëm të kësaj paciente. Paçka se të gjitha janë të stimuluara, po themi pjesa më e madhe nga ana psikoemocionale, nuk janë, po themi, shqetësime thellësisht patologjike, por janë ndryshime esenciale që ndodhin për shkak të këtyre transformimeve hormonale që ne thamë. Pra, në bazë janë ndryshimet hormonale. Sigurisht. Për këtë arsye ne duhet që të komunikojmë në mënyrë adekuate me pacienten, duhet që të bëjmë ekzaminimet përkatëse, dhe thelbi është që ne duhet detyrimisht ta fillojmë nga matja e pulsi, matja e tensioni, ankesat kryesore që ka ti menaxhojmë shumë mirë dhe sigurisht duke përfshirë dhe një ekzaminim ginekologjik, duke përfshirë këtu brenda një pap test plus një ekzaminim të gjirit. Pra nëse ne vëmë re që kjo paciente është e shëndetshme nga kjo pikpamje, nuk ka probleme të patologjisë së qafës mitrës, nuk ka probleme të gjirit, atëherë ne jemi në mënyrë absolute ne mund të fillojmë terapinë hormonale zëvendësuese te kjo grua për të suportuar dhe për të ndihmuar që kjo periudhë të jetë sa më lehtë dhe sa më e thjeshtë për gruan. A ka kuptim që të marrim një TSH në mënyrë sepse shpesh herë këto ankesa ngjajnë me ato të tiroides dhe TSH-i si hormoni stimulues i tiroides, a ka vlerë që të merret në këtë fazë? Matja e hormoneve nuk është e pavlerë në asnjë moment, sepse janë kombinime, po themi, reale që ndodhin në organizmin e gruas e kanë efektet e tyre. Por ne jemi të interesuar kryesisht për hormonet të cilat lidhen me ciklin menstrual, që është FSH, LH, testosteron, prolaktin. Dhe këto janë elementë kryesor të cilët, po themi neve, na vënë evidencë futjen e gruajve në menopauzë. Nëse pacientja nuk ka bërë dozim hormonal, pra dhe është në periudhën premenopauzale dhe normalisht ka filluar të ketë lloj shqetësimesh, ne nuk kemi arsye që të vendosim diagnozën menopauzë. Mund të jetë një çrregullim hormonal, mund të jetë një çrregullim menstrual, pra një menstruacion i çrregullt të cilin duhet ta kontrollojmë, duhet ta shikojmë. Pra duhet bërë një diagnozë diferenciale. Sigurisht duhet bërë diagnozë diferenciale, duhet bërë diagnozë saktë. Edhe vazhdojmë në pjesën e fundit të emisionit me trajtimin hormonal gjatë menopauzës. Dhe jemi sërish në studio me doktorin ginekolog Erlin Kurti. Pra doktor, po thoshim që kryesisht menopauza ndodh nga mosha 48 deri në 55 vjeç.
relativisht në 52 vjeç është mosha adekuate, po themi e fillimit menopauzës në përgjithësi mesatare. 1 në 100 femra thuhet që përjeton menopauzën pas moshës 40 vjeç. Është e vërtet? Mund të ndodhë, kemi raste në praktikën tonë përditshme dhe pacientë që janë në moshë relativisht të re dhe shikojmë që është instaluar menopauza dhe ndoshta këto janë ndryshime esenciale të sistemit hormonal. Por natyrisht kjo përbën një lloj problematike sepse gratë të cilat futen në këtë periudhë menopauzale në mënyrë prekokse ose të parakoshme, sepse çdo grua ka një lloj përgatitje psikologjike se kur do fillojë menopauza, atëherë sigurisht gjendemi në situatë që duhet ta menaxhojmë me shumë kujdes. Natyrisht që ne nuk duhet ta po themi në sensin e terapisë, pra nuk duhet të nxitohemi për të dhënë terapi hormonale zëvendësuese pa bërë gjithë bilancin hormonal, pa bërë ekzaminet përkatëse dhe pa përjashtuar çdo patologji anësore e cila mund të reflektojë në këtë drejtim. Por doja të ndaloja pak një element të rëndësishëm që ka menopauza të cilat janë menopauza prekokse ose kirurgjikale, të cilat për shembull ndodhin në një moshë të re për shkak që po themi interventesh të cilat kryhen për po themi në një kancer ovari, në një moshë të re. Atëherë kjo grua natyrisht moshën ndoshta edhe 35 vjeç është futur në menopauzë totale, sepse nëse ne bëjmë kastrim kirurgjikal total, atëherë pra neve heqim organet që prodhojnë këto hormone dhe sigurisht gruaja është në menopauzë, ose në rastin e një histerektomie urgjence pas lindjes për shembull, nëse për shkaqe madhore mundet që ndodhë një histerektomi urgjence pas lindjes, sigurisht që kjo grua futet në menopauzë dhe duhet trajtuar plotësisht si e tillë. Pra janë disa elementë që ne duhet t'i veçojmë dhe t'i trajtojmë në mënyrë specifike. Natyrisht duke majt në monitorim të vazhdueshëm kolumin dhe gjirin, pra dy elementë të rëndësishëm që kërkojnë ekzaminim periodik tek specialistë përkatës. Pra një pap test është rëndësishëm që të kryhet plus një ekografi gjiri dhe ndoshta dhe mamografi e padiskutueshme që ne të vazhdojmë terapinë në mënyrë afatgjatë dhe të jemi të sigurt për benefitet e saj. Nuk është si terapia hormonale zëvendësuese mund të kthejë ciklin menstrual tek gruaja. Nëse ne përdorim terapi hormonale zëvendësuese tipike, mund të ketë element ciklik, por kjo nuk është një hemorragji ciklike e karakterit fiziologjik. Kjo është një hemorragji e cila thuajse është e nxitur nga medikamentet dhe nuk është karakteristike. Pra është në sasi më të pakët, në kohë zgjatje më të pakët dhe nuk ka disa shenja. Dhe suporti i dytë i rëndësishëm është suporti vitaminik që përdoret në këto gradë, këto paciente. Zakonisht folëm për osteoporozën. Sigurisht, osteoporoza është një nga patologjitë më madhore që mund të ndodhë, por sigurisht hipertensioni edhe elementet të tjerë që ne thamë. Dhe e rëndësishme është përdorimi ose natyrshëm duke pas parasysh edhe zgjedhjet ushqimore përkatëse që kanë përmbajtje kalcike më tepër dhe multivitamina të ndryshme. Pra kalciumi dhe magneziumi janë dy elementë të rëndësishëm shumë që duhen shtuar në terapinë e këtyre grave për të patur një jetë normale, për të patur një mirëqenie normale, për të patur një aktivitet normal në punë, sepse mendoni që gratë në moshën 50-60 vjeç janë në moshën më aktive të prodhimtarisë intelektuale, familjare, punës e tjera në radhë. Ka kuptim përdorimi i kremrave vaginal me estrogen? Sigurisht, në rastet veçanta, përdorimi i kremave lokal me përmbajtje estrogenike natyrisht është pozitiv sepse ndihmon si thua në trofike në mukozës vaginës një dhe së dyti për të patur një lehtësi më të madhe gjatë po themi kontaktit dhe raporteve seksuale. Një nga shenjat e menopauzës ishte edhe inkontinenca urinare. Si mund ta ndihmojnë veten femrat për këtë ankesë? Atëherë, inkontinenca urinare është një nozologji dhe patologji që shfaqet shpesh në periudhën e menopauzës për shkak edhe të ndryshimeve hormonale, por edhe si thuash të ndryshime lokale që ndodhin në mukozën e vaginës. Për shkak se mukoza e vaginës hollohet në mënyrë të ndjeshme dhe pacientët të cilat kanë bërë dhe lindje normale, kanë bërë punë të rënda, kanë bërë lindje traumatike, janë më të ekspozuar për të bërë fenomenet inkontinencës urinare në këtë raste dhe në periudhën e menopauzës kjo është më evidente. Natyrisht rekomandimi vetëm është pra terapia që mund të marrin paraprakisht spari dhe dyta natyrshëm që po themi puna rënd fizike është një faktor esencial në këtë mes. Sigurisht që kjo korrigjohet, ka mënyra të veta të korrigjimit, qoftë në ndryrë kirurgjikale ose me elemente të tjerë sot bashkohor duke vendosur mesha apo të tjera, por
Kjo shpeshherë ka dhe element psikologjik në mes, që duhet ndarë dhe duhet evidentuar. Një nga mënyrat ishte dhe ushtrimet Kegel, që femrat mund t'i gjejnë lehtësisht në internet për të forcuar muskujt sfinkter. Muskujt sfinkter të qoftë uretrës, muskujt uretral kryesisht, dhe sigurisht muskujt e vaginës, por kjo rekomendohet për të gjitha femrat, po themi me qëllim ndoshta edhe moshat e reja, me qëllim që të kemi një muskulaturë të mirë të përgatitur për këtë periudhë, dhe veçanërisht gratë të cilat kanë lindur në rrugë vaginale, kjo është sigurisht një faktor ose si thuash një ushtrim mjaft pozitiv që ndihmon në një muskulaturë më të mirë dhe një performancë më të mirë edhe në këtë periudhë. Ka sens përdorimi i medikamenteve të ndryshme për depresionin dhe ankthin gjatë kësaj periudhe? Do të thoja që shpeshherë në punën tonë përditshme takojmë pacientët cilat janë trajtuar në mënyrë ndoshta paksa të egzageruar, do thoja, në drejtim të terapisë që marrin, duke filluar nga terapia me antidepresiv, pra te neurologu, duke filluar nga terapia antihipertensive e bollshme dhe instaluar, që besimi im edhe i eksperienca ginekologjike dhe e klinikës tonë dhe shumë klinikave në botë është që kjo bazamenti, zanafilla e këtyre medikamenteve është pikërisht mungesa një komunikimi me mjekun ginekolog në kohën e duhur. Pra, instalimi i këtyre problematikave vjen duke u thelluar dhe fillimi i kësaj terapie në mënyrë të egzageruar në tërësi është jo fort e zgjedhur. Do të ishte shumë mirë që gratë të kenë një komunikim adekuat me ginekologun për të ulur sa më shumë, jo për t'i përjashtuar plotësisht, po për të ulur sa më shumë mundësinë e përdorimit të këtyre medikamenteve dhe të këtyre, po themi, komunikimeve kolaterale. Pra, të paraqiten vazhdimisht te ginekologu në këtë periudhë. Me rekomendimin e mjekut ginekolog natyrshëm që kjo mund të kryejë një konsult në neurologu, psikologu apo edhe kardiologu me patjetër, por gjithmonë me rekomendim. Edhe ajo pyetja që mund të duket pak e lehtë të themi, a mund ta parandalojmë menopauzën? Menopauza nuk është një patologji që duhet parandaluar. Menopauza është një periudhë fiziologjike e jetës së gruas. Është një nozologji që është tërësisht fiziologjike. Nuk ka arsye për ta shtyrë dhe ka përpjekje, por ka gra që mendojnë se duke shtyrë menopauzën mund të përfitojnë, po themi, diçka në pjesën e disa elementeve fizik, por nuk është kjo arsyeja. Menopauza ndryshon sistemi hormonal, nuk ke arsye që ndryshosh mekanizmat hormonal të organizmit në mënyrë absolute. Pra duhet ta pranojmë si një proces fiziologjik normal të organizmit tonë. Ta përjetojmë dhe ta menaxhojmë në mënyrë më të mirë dhe në mënyrë më të hapur dhe komunikative me specialistët e duhur për të mos pasur asnjë problem. Të paraqitemi te ginekologu çdo 6 muaj, çdo një vit në këtë periudhë të ciklit të jetës, të kryejmë ushtrime të caktuara fizike, të ushqehemi shëndetshëm mbi të gjitha, fiskultura, aktiviteti fizik është shumë i rëndësishëm, dhe një këshill tjetër për femrat në këtë fazë? Jo them që në mënyrë më absolute nuk duhet kenë frikë nga kjo periudhë, absolutisht është një periudhë normale e jetës, si të gjitha periudhët e tjera, ashtu siç ka filluar jeta tek gratë që kanë qenë pa cikël menstrual dhe në moshën e pubertetit është shfaqur cikli menstrual dhe ka përjetuar një kohë caktuar, ashtu është dhe kjo periudhë e rëndësishme e jetës që gruaja nuk ka cikël menstrual, por ka gjithë performancën tjetër normale pas një lloj problemi dhe asnjë lloj ndryshimi. Të falenderojmë doktor për të gjitha këshillat dhe femra, ju do t'jeni sërish femra edhe pas menopauzës dhe na ndiqni në të martën e ardhshme me Medicine.